Mirë mëra më dashur bletar, si që kena njoftu sante teknësimi online për bletari me motët mësom nga maj miri, kena profesoreshën Lumëtëri Isenën, me një temë shumë të rëndësishme, humbjet e familjeve të bletë, CCD dhe faktorët që në kryesorë që ndikojnë në CCD. Desha të falenderoj shumë edhe një herë profesoresh për kohën që ke gjetë të na marrësh një mësim këtë njerëve, përveç asaj si keti kohën shumë gjeshëm me studenta tuaj atje plot. Falenderoj shumë, fjala për ju. Faleminderit. Doli besoj? Pa, ka dalë. Pra dhe për ato që nuk më njohin, quhem Lumëturi Isena, jam pedagoge në Universitetin Bujqësor të Tiranës, në Fakultetin e Bujqësisë dhe Mjedisit në Departamentin e Shkencave Zootehnike. Jam pedagoge për lëndët rritje shpendësh dhe menaxhimi i bletëve dhe lepujve. Dhe fushat e mia të studimit janë përkatësisht për këto lëndë, për këto specie që unë jam. Sot kam marrë përsipër të ligjërat lidhur me humbjet e familjeve bletë dhe faktorët që ndikojnë, duke pasur parasysh që është një problem mjaft shqetësues, madje dekadën e fundit që është shumë shqetësues në mbar botën. Unë këtu kam një auditor të gjerë me shumë bletar, me eksperiencë, dhe kam një përgjegjësi, është një përgjegjësi edhe nga ana ime për trajtimin e kësaj teme. Kjo temë që kam zgjedhur është një sintezë e shumë studimeve, e shumë publikimeve që janë bërë, sidomos dekadën e fundit, lidhur me këtë problem shqetësues me humbjen e familjeve bletë, Colony Collapse Disorder. Pra kolapsi i familjeve bletë. Flasim pak për bletët. Sa po themi bletët, neve mendojmë njëherë për prodhimet, duke pasur parasysh mjaltin të parin, dhe pastaj dyllin, qumshin e bletës, polenin, pjalmin, helmin. Por në rast parë, kur themi bleta, ne duhet të na shkojmë mendja direkt tek polenizimi. Por këtë kontribut mjaft të rëndësishëm që jep bleta, si një ndër insektet social që bën pjesën më të madhe, kryen pjesën më të madhe të polenizimit. Dihet që 33% e dietës së njerëzit vjen nga bimët të cilët polenizohen me anë të insekteve. E 80% e këtij polenizimi kryhet nga ana e bletëve. Pra, dim për mijëra e mijëra vite, një simbioz që ka ekzistuar midis bletëve dhe bimëve me lule. Bleta merr ushqimin nga bimët me lule, pra siguron të gjitha lëndët ushqyese nëpërmjet polenit dhe nektarit. Por nga ana tjetër, dhe bimët me lule sigurojnë përjetësinë prej bletëve. Pra, kur themi bleta, ne në rast parë duhet na shkojë mendja tek kontributi mjaft i rëndësishëm që kryen për polenizimin e bimësisë entomofile që kërkon kryqëzim pjalmimin e kryqëzuar me anë të insekteve dhe që kontributin maksimal ndër gjithë insektet e kanë bletët. Dhe në këtë tabel shikojmë lidhur me polenizimin e bimëve të ndryshme duke filluar nga pemët frutore dhe duke kaluar pastaj tek perimet e ndryshme, tek frutat, tek bimët e arave, të gjitha tregon polenizimin që bëhet me anë të insekteve dhe pjesën kontributin maksimal që kryhet nëpërmjet bletëve, ky polenizim që kryhet nëpërmjet bletëve, që tregon edhe njëherë rëndësinë e madhe që kanë bletët në polenizim. Pra, futemi në temë lidhur me gjendjen e bletëve mjalse. Në botë po përkeqësohet, ka vite domethënë që po përkeqësohet gjendja e bletëve, gjendja shëndeti i bletëve. Pra është një problem mjaft i mpret. Historikisht, humbjet e bletëve kanë qenë më të mëdha gjatë dimrit. Pra nuk ka përzehej dimri dhe do të kishim humbje të mëdha që shkonin normalisht 10 deri në 15%. Aktualisht raportohen rreth 20 deri në 40% humbje të familjeve bletë. Madje ka parqe
po them në rang botror, të cilët shkon humbjet e familjeve blet mund shkojnë nga 70 deri në 100%. Bletët vuajnë nga shumë probleme shëndetësore, që shfaqen her pas here dhe invadojnë familjet blet dhe persistojnë për një kohë të gjatë. A është një shqetësim global humbja e bletëve? Sigurisht që është, por më impret dhe më shumë shqetësues është në hemisferin e veriut. Faktorët që ndikojnë në gjendjen shëndetësore të bletëve. Familjet bletë janë në ndikimin e një seri faktorësh, të cilët ndikojnë me një trusni të madhe në to dhe ndikojnë në mënyra të ndryshme duke shkatruar, do me thënë, jetën normale, zhvillimin normal të tyre. E para është menaxhimi i parkut. Sigurisht ka shumë bletar me eksperiencë që nuk kanë shumë probleme dhe ndjekin praktikat më të mira të mbashkimit të bletëve. Po shumë e shumë të tjerë, nuk duke mos pasur pasysh lidhur me të ushqyerit që te vendosja e parkut të bletëve, lidhur me ushqimet që sigurojnë, lidhur me përgatitje në ushqimeve të ndryshme, suplementare që sigurojnë për bletët, lidhur me ujin e të tjerë, ka probleme që lënë shumë për të dëshiruar. Masat për mbrojtjen e bletëve, përsëri edhe këto janë një faktor menaxhues. Duke pasur parasysh, sëmundjet e ndryshme, qoftë sëmundjet virusale, mykotike, bakteriale, apo edhe sëmundjet parazitare. Ma dje këtë të fundit, do ta theksoja më shumë, si që dini të gjithë, që kemi baruar që është një problem mjaft shqetësues në mbar botën. Pra, humbjet e familjeve bletë, ç'është humbja e familjeve bletë? Ju e dini, është largimi nga zgjoj, i bletëve më të mëdha në moshë, pra bletët mblese, duke lënë në brëndësi të foles gjeneratën e bulosur, mëmën dhe bletë të reja. Emërtimi historik ka qënë sëmundja e zhdukjes, këshu është njohur që më përpara. Ma dje dhe sot, shpesherë thuhet sëmundja e zhdukjes, sepse është pikërisht zhdukja e familjes bletë. Kolonit me CCD duken të shëndetshme disa javë përpara kolapsit, sa bletarët përballen, kur vjen momenti, përballen me këtë fenomen dhe i duket një gjë e papritur që ka ndodhur në familjen e tyre, në familjet vet. Kolonit me CCD nuk kanë bletë të vdekura në brëndësi, madje edhe për rreth zgjojve nuk shikohen bletë të vdekura, ose mund të shikohen shumë pak. Gjithashtu karakteristik tjetër është një zgjua me pak mis dhe prezenca e molës së dyllit. Bletët e tjera i ignorojnë këto zgjoj të boshatisur, sado që mund të ketë edhe bazë ushqimore. Pak për historinë e CCD-s, të humbjeve të familjeve bletë. CCD-a u zbulua, pas ka një problem këtu, fillimisht në vitin 1869. Shfaqja e simptomave të CCD-s, humbjes familjeve blet, u shoqërua dhe me emërtime të ndryshme. Thamë që emërtimi që ka qenë i vazhdueshëm ka qenë sëmundja e zhdukjes së bletëve. Më pas, edhe sipas sezoneve kur ndodhte ky fenomen, kishte edhe emërtimin paksimi i bletëve në pranverë ose në vjesht, kolapsi i vjeshtës dhe kështu me radhë. Humbjet e bletëve arritën që një farë stabilizimi rreth vitit 1990, ku humbjet e bletëve ishin përkasisht nga 17 deri në 20%. Pra, nuk përbonte ndonjë problem të madh shqetësues. Raportimet e para lidhur me humbjet e familjeve bletë kanë qenë vitin 2006 në Amerikë, ku bletëritës nga zona të ndryshme filluan që të raportonin për humbjet e familjeve bletë, pothuajse njëkohësisht. Dhe ky dolin pa një problem mjaft i mpret që bletët ishin të rrezikuara, kishte humbje të mëdha të familjeve bletë. Në Europë ndodhi pak më vonë, duke shkaktuar edhe këtu humbje të mëdha, që në disa vende arritën deri në 30% humbje të familjeve bletë. Studimet të mëtejshme janë bërë lidhur me fenomenin e CCD-s dhe tregojnë që
më karakteristik, më impreq ky problem ka qenë me bletën perëndimore, Apis mellifera. Kurse me bletën aziatike ka qenë më pak i shprehur, sepse kjo është treguar ka qenë më rezistente ndaj sëmundjeve dhe dëmtuesve. Megjithatë, ka pasur raportime edhe në Kinë, në Japoni, dekadën e fundit, lidhur me humbjet familjeve bletë, por nuk ka qenë shumë shqetësuese lidhur me shifrat e humbjeve. Mund themi që për zonën e hemisferit jugor, në Amerikën e Jugut, pak në Afrikë, në Australi e të tjerë, nuk ka pasur shqetësim lidhur, ose nuk janë raportuar humbje të familjeve bletë. Simptomat e CCD-s të humbjeve të familjes bletë në kolonit në zhduke. Shikohet pra një numër i pamjaftueshëm bletësh për të kujdesur për gjeneratën familje, sepse tashmë bletët e mëdha në moshë, bletët mbledhëse, janë zhdukur, nuk janë kthyer më në familje. Atëherë, këtyre bletëve më të reja, do t'i duhet që të kujdesen për gjeneratën, do t'i duhet dhe të mbledhin ushqimin. Pra kanë një punë plus dhe shpeshherë janë të prirura për të dalë në kullot dhe gjenerata do të ngelet pa kujdesje. Mëma ndodhet në folje dhe bletët ngurojnë për të konsumuar ushqimin që ka siguruar për to bletari. Por kolonit që janë në zhdukje, ka një numër të pamjaftueshëm bletësh të cilët do të kujdesen për gjeneratën. E thash këtë mukët, më falni. Familja bletë është në ndikimin e kushteve të ndryshme të cilat mund të favorizojnë jetën e familjes bletë, që bëjnë që familja bletë të rritet, të zhvillohet në numër, të fuqizohet, mëma të ketë një pjellori të lartë, pra këto kushte janë shumë të mira për zhvillimin e mëtejshëm të familjeve bletë. Por nga ana tjetër, mjedisi dhe kushtet klimatike kanë edhe ndikim negativ, gjë që bëjnë që ajo të jetë në ntrusnin e një seri stresesh, të jetë në ntrusnin e stresit të pamjaftueshmërisë së ushqimit, ose të cilësisë së dobët të ushqimit, të jetë në stresin e pesticideve dhe predatorve të ndryshëm, lidhur me bletët mbledhëse, të jetë në stresin e smundjeve të ndryshme dhe të parazitve që dhe të dëmtuesve të ndryshëm që mund të ketë mbrënda në fole. Dhe marim tani të shpjegojmë pak lidhur me faktorët ose me shkaqet potenciale të cilët ndikojnë dhe kanë çuar drejt CCD-s, humbjeve të familjeve bletë. Jam vlerësuar si pas studimeve rrëth 61 faktorë që ndikojnë në humbjen e familjeve bletë. Me gjitha të faktorët më potencial që do t'i marim diskutim dhe t'i sjarojmë, jam pikërisht shtimi humbjeve për shkak të sëmundjeve dhe dëmtuesve në bletë. Tjetër, shtimi i humbjeve për shkak të helmimit nga pesticidet e ndryshme, veprimi toksik nga pesticidet të cilat dhe kimikatet e tjera që përdore në zgjua, stresi si pasoj e praktikave të menaxhimit, përfshirë këtu edhe praktikën e shtektimit të familjeve bletë. Kullotat të varfra në nektar dhe në polen, pra kjo lidhet me cilësin, por njëkohësisht kemi të ushqyerit e pamjaftueshëm, qoftë edhe me ushqimet suplementare që përdoren në bletari. Tjetër, një faktor që është diskutuar, bimët e modifikuara gjenetikisht, edhe këto kanë ndikim në CCD. Ngroja globale, ndryshimet klimatike, ndotja e mjedisit, humbje e diversitetit gjenetik. Pra, janë renditur një seri faktorësh të cilët kanë ndikuar në CCD. Por, me gjitha të, mund të themi që asë njëri për këtyre faktorve i marë veçmas, nuk ka çuar direkt në humbjen e familjeve bletë. Është një kombinim i faktorve të cilët mund të çojnë drejt humbjes së kolonive bletë, pra drejt kollapsit të tyre. Në këtë tabel, shikojmë
disa faktorë të renditur, edhe që i përmendëm më lart, dhe impakti i tyre në familjet bletë. Siç e shikoni, janë pesticidet, ndryshimet klimatike, futja e specieve të huaja, bimët e modifikuara gjenetikisht, përdorimi i tokës dhe ndotja e mjedisit. Të renditura, të cilat këto ndikojnë, qoftë ju i shikoni vetë këtu, lidhur me pasojat, ndikojnë në biologjinë e bletëve, në morfologjinë e tyre, ndikojnë në ndryshimin e sjelljes së bletëve, ndryshojnë në memorjen e tyre, në paaftësinë për t'u kthyer përsëri në zgjua, dhe ndikojnë në dobësimin e sistemit të tyre imunitar, duke çuar deri në vdekje të familjeve bletë. I marrim me rallë sipas renditjes, dëmtuesit dhe sëmundjet e zakonshme në bletë. Duhet hedhim dritë mbi dëmtuesit e ndryshëm të familjeve bletë për të kuptuar më mirë shkaqet, pra një nga shkaqet më të rëndësishëm potencial që ka ndikuar në zhdukjen, në humbjen e familjeve bletë. Ju thash që nuk është i vetmi që ndikon, qoftë për një sëmundje sa do e mpret që të jetë ajo për momentin. Dhe këtu kam renditur disa nga dëmtuesit e bletëve, të cilët kanë çuar drejt CCD-s. Duke përmendur si ektoparazitët, duke pasur parasysh varroan, duke përmendur parazitin e trakeve Acarapis woodi, patogjenët e ndryshëm viral, siç janë virusi i krave të deformuar, kemi parazitët intestinal të zorës mesme, që është Nosema apis dhe Nosema cerana, kemi patogjen të ndryshëm mykotik si aspergiloza, askosferoza dhe deri te dëmtuesit që janë ajthina tumida. Fillojmë me dëmtuesin më, do me thonë që është më shkatrues në familjet bletë, që është varroa. Varroa në rast parë ne e dim që është shfaqur nga vitet 80, pra po bëjnë gati 40 vjet që persiston në kohë të ndryshme dhe është mjaft shqetësuese në mbar botën. Së pari ndikon në paksimin e familjeve bletë. Ndikon në dobësimin e familjeve bletë. Mbart mbi të gjitha dhe transmeton edhe viruse patogjene, të cilët infektojnë bletët. Pra, jo vetëm invadon vetë familjet bletë, por nga ana tjetër ka transmeton edhe viruse të dëmshëm duke ulur në shkallë maksimale imunitetin e familjeve bletë dhe duke çuar deri në shkatrimin e tyre. Pra, varroa dhe viruset që transmetohen nëpërmjet saj kanë çuar në shkaqe të mundshme të CCD-s. Parazitët në bletët e të gjitha moshave, duke filluar që nga bletët mbledhëse, te bletët dado, bletët e shtëpisë dhe deri tek larvat, gjithmonë këto janë kanë qenë pre e këtyre e parazitimit të varroas. Mbahet nën kontroll, mbahet nëpërmjet kimikateve, mbahet nëpërmjet insekticideve të ndryshme që përdoren. Ka dhe trajtim organik që përdoret mjaft vitet e fundit. Varroa mund të çojë në dobësimin e sistemit imunitar të bletëve, që e theksova edhe më sipër, ndikon gjithashtu edhe tek moma, duke ulur aftësitë riprodhuese të saj. Familjet bletë do t'i trajtojmë me kimikate, me preparate të ndryshme, por në qoftë se janë lënë pa trajtuar, atëherë është parë efekti negativ, shkatrimi i tyre. Pra, ndërhyrja bëhet duke mjekuar me preparatet më efikase. Kalojmë tek nozema. Bletët, kalova dhe një slajd tjetër, po, në rregull. Ndër dëmtuesit e tjerë të familjes bletë, është dhe nozema apis. Nozema apis është një mikroskop, një mikrospor, i cili jeton në traktin e tretjes së bletëve, në zorën e mesme, dhe është prezent për shumë vite. Nga viti 2006, u zbulua dhe u identifikua nozema cerana, e cila është prezent në disa koloni dhe paraqet simptoma
që janë të ngjashme me humbjen e familjeve bletë. Pra, ka çuar në humbje të familjeve bletë. Kur kjo, sigurisht, kur është në nivele të larta. Kjo, kur kemi nivel të lartë, ka çuar në humbje të mëdha që kanë çuar deri në 94.1% një javë më pas infeksionit të familjeve bletë. Duke lejuar, duke bërë që bletët të mos kthehen përsëri në zgjua. Gjithashtu, bletët të cilat janë ushqyer me polen, në të cilin ka pasur mbetjet fungicideve, insekticideve dhe preparate të tjera kimike, janë të predispozuara për të infektuar nga nozema qarana. Këto shfaqin shenjat e dizanteris, defekojnë brënda në brëndësit të kosherës, gjithashtu edhe jashtë saj. Çfarë ndodh? Mëmat të cilat janë infektuar nga nozema qarana, kanë ulin aftësinë riprodhuese të tyre, gjithashtu kjo ka ndikuar edhe në jetëgjatësinë e tyre. Për këtë duhet bërë analiza në laborator, për të ekzaminuar edhe aparati i tretjes, dhe për të parë praninë e këtyre mikrosporeve. Mbrojtja më e mirë është që familjet të dimërojnë familje sa më të forta. Shkencëtarët kanë pohuar që ndërkohë që nozema qarana mund të jetë një faktor që mund të çojë në CCD, kurse si nuk mund të themi që mund të jetë shkaku i vetëm, sado që ka çuar edhe tham një shifër deri në 94.1% humbje të familjeve bletë. Pra është një ndër faktorët që ka çuar në humbjen e familjeve bletë. Tjetër është virusi i paralizave akute. Ky virus është zbuluar kohët e fundit dhe ky është një ndër faktorët që predispozon për të kaluar në humbjen e familjeve bletë. Simptomat kanë ndikuar shumë në biologjin, në morfologjin, në sjelljen e bletëve. Çfarë bën? Ndikon në sjelljen, mos shprehjen e sjelljes normale të bletëve. Simptomat shfaqen 3 ditë mbasi është bleta është ekspozuar ndaj kësaj sëmundje dhe ka çuar në rritje të mortalitetit. Si shpërndahet, si përhapet kjo sëmundje? Kjo përhapet nëpërmjet veçeve, gjithashtu edhe të ushqyerit. Një tjetër virus, edhe ky i kohëve të fundit, falni, jo virus, paraziti i trakeve. Paraziti i trakeve është Acarapis woodi, i cili invadon në traket, në brëndësitë të trakeve. E dim që aparati i frymarrjes, aparati respirator, tek bletët fillon që nga stigmat, tek dhomat e ajrit, tek traket dhe deri tek trakeolat, të cilat bëjnë edhe shkëmbimin e lëndëve, duke marrë oksigjenin dhe duke furnizuar në të gjitha qelizat dhe indet e trupit dhe nga ana tjetër duke nxjerr gazin karbonik. Parazitët penetrojnë në brëndësi të mureve të trakes dhe ushqehen me hemolimfon, me gjakun e bletëve. Ato shkaktojnë infeksione mjaft të rënda dhe shkaktojnë humbjen e funksionit të muskujve të fluturimit. Atëherë si është si paraqitet gjendja? Bletët do të zvariten, nuk kanë mundësi të fluturojnë, sepse janë dëmtuar muskujt që ndodhen në pjesën e toraksit të bletët, muskujt e fluturimit. Gjithashtu shikohet paksimi i numrit të familje, të bletëve në familje dhe në fund çon deri në mortalitet. Edhe këtu mënyra e përhapjes është kontakti i bletës me bletë. Më të rrezikuar në këtë rast paraqiten bletët e reja. Kur rrezikohen? Kur janë predispozuara më shumë për të rrezikuar nga kjo sëmundje? Së pari, kur janë temperaturat e ulta gjatë dimrit, gjatë vjeshtës dhe në fillim të pranverës. Në laborator, me hapjen e trakes, vërehet që është mbushur, duket e zezë dhe është mbushur plot me parazit, Acarapis woodi. Pra, unë përmenda disa nga sëmundjet, të cilat shikohen si shkaqe të mundshme, predispozita për të çuar në humbjen e familjeve bletë. Një nga shkaktarët që po diskutohet, ka debate, madje mund të jetë i vonuar ky debat, lidhur me përdorimin e toksinave në mjedis. Helmimi i bletëve nga përdorimi i pesticideve,
fungicideve, insekticideve, të cilat po dëmtojnë gjithnjë dhe më shumë polenizuesit, dhe ndër këto rolin kryesor e kanë bletët. Toksinat në mjedis mund t'jenë përgjegjëse për sisitin. Kemi përdorimin, pra fermerët në bujqësi e kanë të nevojshme për mbrojtjen e bimve ndaj sëmundjeve të ndryshme, duke përdorur pesticidet dhe ndaj insekteve të ndryshme që i dëmtojnë, e kanë të nevojshme përdorimin e tyre. Po mirë, po bletët mbledhëse, dhe bletët mbledhëse janë insekte, kështu që ato në kohën që do të shkojnë për të marrë ushqimin, nektarin dhe polenin, do të jenë të rrezikuara, që mund të ketë direkt efekte në mortalitetin e tyre. Bletët mbledhëse përballen me toksinat në ujin e pishëm. Në ujin ku shkojmë për të pirë ujë, kemi ujë të kontaminuar me pesticide, me kimikate të ndryshme të cilët janë përdorur. Gjithashtu edhe me toksinat gjatë shpërkatjes nëpërmjet ajrit. Ka studime, ka argumenta të ndryshme, të cilat thonë që është një faktor tjetër i panjohur, i cili mund t'i atashohet edhe rolit të pesticideve. Edhe këtu, në këtë figurë, në këtë skemë, shikojmë mënyrën e ekspozimit të bletëve, rrugët e ekspozimit të bletëve, ndaj pesticideve që përdoren në bujqësi, në përmjet përkatjes, në ajër, tjetër, nga vesa e gjetheve, në ujë kontaminuar me preparatet kimike, por gjithashtu edhe në polen dhe në nektar, të cilin do ta marrin, por këtu ka pasoja subletale, fillimisht. Një gjenerat e re e insekticideve përdorur kohët e fundit në mbar botën, me sukses në bujqësi, por nga ana tjetër me impakt mjaft negativ në bletarin, janë neonikotinoidet, që është një përbërje neurotoksike me impakt të dukshëm në insekte. Këto veprojnë direkt në sistemin nervor të bletëve, pra duke ndikuar në mënyrën e sjelljes së tyre, duke ndikuar në memorien e tyre dhe në paaftësinë e tyre për të kthyer përsëri në zgjua. Neonikotinoidet përmbajnë ingredient të tillë si imidaklopridi. Gjithashtu ato përmbajnë edhe kimikate të tjera, siç janë klotianidina dhe tiametoksami. Atëherë shikojmë një kombinim pra të tillë të neonikotinoideve nga njëra anë, klasat fungicideve, klasat pesticideve të ndryshme, por pak efekt kanë edhe pesticidet organik, të gjitha këto së bashku ka një ndikim tek bletët, ka një ndikim në sjelljen e të ushqyrit tek bletët, ka një ndikim në morinë e sjelljeve që ka bleta, në sjelljen e riprodhuese gjithashtu, dhe çojnë deri në mortalitet të plot tek bletët. Pra, bletët mund të ndikohen nga këto preparate kimike kur përdoren për trajtimin e farave që përpara se sa të mbillen. Pra, trajtohen me insekticide të ndryshme në mënyrë që ato të rriten sa më mirë. Por nga ana tjetër, do të shikojmë mënyrën e veprimit, të cilën do të kalojnë mbetjet pesticide, insekticide, do të jenë në nektar, do të jenë gjithashtu edhe në polen, të cilën do të marrin si ushqim bletët. Dozat që merren nga bletët nuk janë letale, mund themi subletale, por në qoftë se bleta do të ekspozohet, do të shkojnë në këto kullota për një farë kohe, atyre këto do të krijojnë probleme kronike të bletët. Neonikotinoidet kanë një sinergji me parazitët, me patogjenët e tjerë, dhe këto të çojnë direkt në CCD. Pra, përdorimi i neonikotinoideve ndikon në pengimin e fluturimit, ndikon në orientimin e bletëve, ndikon në riprodhimin e bletëve, në komunikimin midis tyre, në mënyrën në të ushqyrit. Pra, ka një veprim të gjithanshëm në sjelljen, në orientimin, në komunikimin e bletëve. Por, thamë, janë
insekticidat më të përdora në botë. Këto përdoren gjithashtu edhe për trajtimin tek bimët e modifikuara gjenetikisht, që u thash, tek farat, në trajtimin e farave. Imidakloprid dhe tiametoksan çojnë e para në dizorientimin e pletve. Pra, mënyrën duke ndikuar të sistemi nervor, në trupat kërpudhor që janë, ndikojnë në mënyrën në humbjen e memorjes dhe pavësin e tyre për të kthyer në zgjua. Por ato mund shkojnë deri në mortalitet në bletë. Nëpërmjet bletëve mbledhëse, mundet që pesticidet të futen në përndësi të familjes bletë, nëpërmjet polenit dhe nëpërmjet nektarit. Por më tepër nëpërmjet nektarit, sepse polenin të embarkin në shporzat e polenit, është jashtë trupit, por ama nektarin do ta kenë, siç e shikojmë te figura mesit, tek qeska e mjaltit. Bletët gjatë fluturimit dhe varet edhe nga largësia e kullotave. Një pjesë e nektarit do ta përdorim për nevojat e veta, për nevojat e mirëmbajtjes trupore, për nevojat e fluturimit. Pra, do t'i duhet një pjesë që ta marrim. Por sa më të larta të jenë këto doza të preparateve kimike, të doza të pesticideve, insekticideve, aq më keq do të jetë për bletën, që mund të shkojë deri në pasoja letale, në mortalitet. Ose, në qoftë se janë më të ulta, ato gradualisht do të rriten, do të depozitohen në trupin e bletës, do të depozitohen në trupin e tyre djamor dhe do të ndikojnë në shkurtimin e jetës dhe në shfaqjen e shenjave të tjera që përmenda më sipër. Përshtirësit për vlerësimin e kontributit të pesticideve që çojnë drejt CCD-s. E para, është në zonat të ndryshme, përdoren nuk ka një rregull të caktuar. Pra në zonat të ndryshme, fermerët përdorin insekticide, pesticide të ndryshme. Atëherë është shumë e vështirë që të bëhet testimi i një hershëm në zonat të ndryshme për këto pesticide. Pra ka një vështirësi. Së dyti, një praktikë mjaft e mirë që bëhet nga bletarët, është tektimi i bletëve. Por ka bërë që kolonitë e bletëve në zonat që do të shkojnë do të ekspozohen ndaj pesticideve të ndryshme, pra të ndryshme nga ajo zonë të cilën ishin fillimisht. Dhe së treti, bletët depozitojnë polenin dhe mjaltin për një afat të gjatë në familjet e tyre. Pra, do të duheshin ditë, javë ose muaj derisa bletët të konsumonin ushqimin e kontaminuar. Pra, për derisa ka bazë ushqimore, ka kullota të pasura, fillimisht nuk do të vendosin rezerva, por do të vinë një kohë që do t'i përdorin. Dhe do duket si e papritur kur do të kemi helmim në bletë. Kur bletët do të toksikohen. Dhe pikërisht kur të marrin mjaltin, në të cilin do të ketë mbetje të pesticideve, insekticideve të ndryshme. Janë bërë një seri studimesh lidhur me ndikimin e imidakloprid-it në CCD. Dhe këtu i shikoni të renditura, qoftë në 2010-ën, pra po them, për një 5 vjeçar ka marrë, lidhur me studimin e një sekuence të gjenomës së bletës për ndjeshmërinë ndaj pesticideve. Tjetër, në Itali në 2012-ën u publikua një studim në të cilin theksoj që pajisja që përdori për mbjelljen e bimve ishe e veshur me klotianidin dhe me imidakloprid, që lëshonte një sasi të madhe edhe në ajër dhe ndikonte negativisht tek bletët. Tjetër, më vonë pati raportime që ishin në gjendje shkencëtarët të replikonin sisidin me anë të imidakloprid-it. Pra, që tregon ndikimin e imidakloprid-it, këtij kimikati të rrezikshëm për bletët në CCD. Në mars të 2013-s u publikuan dy studime të cilët tregonin për ndikimin e neonikotinoideve në memorjen e bletëve, në memorjen afat gjatë dhe afat shkurtër, që rezultati final do të ishte moskthimi i bletëve në zgjua, dështimi i tyre për të kthyer në zgjua. Në 2013-ën gjithashtu u raportua se ekspozimi i bletëve ndaj pesticideve si klotianidin dhe imidakloprid ka çuar në rritjen e niveleve të një proteine të veçantë, e cila ndikonte në rënjen e imunitetit të bletëve dhe në predispozitën e tyre për të prekur nga smundjet.
duke çuar kështu në mortalitet. Dhe së fundi, e kam lënë deri në 2015, sepse është një studim i cili është bërë një monitorim i vazhdueshëm për 11 vjet me radhë. Dhe është provuar në bazë të këtij monitorimi se shtimi i neonikotinoideve ka çuar gjithashtu dhe në shtimin e humbjeve të familjeve bletë. Që vërteton edhe një herë që është një nga faktorët mjaft të fuqishëm që ka ndikuar në humbjen e familjeve bletë. Studimet për menaxhimin e rrezikut nga pesticidet. Kemi disa rrugë për mbrojtjen e bletëve nga përdorimi i pesticideve. Së pari, është studimi i rrezikut për të përcaktuar rrezikun potencial që vjen nga përdorimi i pesticideve të ndryshme. Së dyti, studime shkencore të cilat duhet të kenë një program të rregullt monitorimi. Tjetër, një studim i koordinuar. E para, duke marrë për bazë pesticidet që do të përdoren, e dyta, kulturat bujësore që do t'i nështrohen trajtimit nga këto pesticide, dhe e treta, polenizuesve, duke pasur parasysh bletët. Programe trajnimi për fermerët, të cilët duhet të aplikojnë praktikat më të mirat menaxhimit. Sintetizimi i njohurive që rreth faktorëve më të rëndësishëm që kanë ndikuar në CCD. Dhe propozimi e fundit i strategjive të menaxhimit për të përmirësuar gjendjen shëndetësore të bletëve. Pra, këto ishin lidhur me pesticidet që përdoren në bujqësi dhe ndikimin negativ të tyre në CCD. Po mirë, edhe në zgjoj në familjet bletë të cilat janë të rrezikuara nga sëmundjet e ndryshme, sidomos parazitare, përdoren trajtime me preparate kimike. Përdoren pesticide. Ashtu siç vepron fermeri për mbrojtjen e bindve, vepron edhe bletari për mbrojtjen nga parazitët e ndryshëm. Përdorimi i kimikateve në bletë jep efekte subletale. Edhe kur ato përdoren sipas udhëzimeve, sipas udhëzimeve që mund t'jap veterineri. Këto efekte subletale mund të çojnë gradualisht në CCD. Pra, përdoren këto preparate kimike, përdoren për parazitët, por edhe bleta do të marrë një pjesë të tyre. Kështu që do të ketë mbetje të tyre edhe në organizmin e bletës, që do të ndikojë negativisht edhe në produktet që do të prodhojë. Dhe në studimet e 2009-s, janë mbërritur edhe në 2008-n ka pasur një studim lidhur me nivellet e larta të pesticideve, si fluvalinate dhe kumafos, në dyllin e zgjojt, dhe këto zbuluan edhe njerë lidhjen midis tyre dhe vitalitetit të bletëve. Dihet që në trupin vjamor nga përdorimi i kumafosit dhe të tjera, janë depozituar edhe pesticide të cilat kanë ndikuar gradualisht edhe në ulljen e normës vitalitetit të bletët, duke i konsumuar ato. Gjithashtu janë mbërritur edhe pesticide të tjera, rreth 70 pesticide, por në nivele shumë të ulta. Lidhur me praktikat e menaxhimit mbletari. Një mbletar në parkun e tij fillimisht do të mendojë për të ardhurat që do të siguroj. Nëpërmjet një menaxhimi sa më të mirë të parkut, të ardhurat që do t'i siguroj këto nga në qovë se parkun do të apërdori në radhë park për polenizimin, dhe gjithashtu të ardhurat që do të siguroj nga prodhimi i produkteve, si që shmjalti apo qumshi bletëve e të tjerë. A variante ose operacione mjaft rëndësishme të punës në menaxhimin e punës në bletari, ja është ndarja familjeve bletë, mbajtja në kontrol e rojitjes, përdorimi i kimikateve të ndryshme brenda në familje bletë, por që variojnë shumë midis bletarëve të ndryshëm. Pra, nuk ka se thua një unifikim lidhur me praktikat më të mira të mbajtjes së parqeve të tyre në organizimin e punës. Një menaxhim i dobët ka shkaktuar probleme serioze dhe ka çuar drejt CCD-s. Bletarët me eksperiencë, me praktikat më të mira që kanë zbatuar, nuk janë rrezikuar, nuk kanë bërë që të rrezikohen parqet e tyre.
Pra rastet kanë qenë shumë të ulta krahasimisht me bletarët, të cilët nuk janë përmbajtur praktikave më të mira në bletari. Dhe tham një aspekt mjaft i rëndësishëm i menaxhimit është edhe shtektimi i bletëve. Shtektimi i bletëve bëhet në rast parë tham për polenizimin, sado që shumë nga juve besoj të parën e kanë që të shfrytëzojnë sa më shumë kullotat dhe të marrin sa më shumë mjalt. Kjo është e para. Po dashur pa dashur do të bëhet dhe polenizimi i bimëve të ndryshme. Shtektimi i ekspozon familjet bletë ndaj shumë faktorëve stresor. Pra, do të heci me kilometra të tëra, do të vendoset në një zonë tjetër gjeografike me kushte komplet të ndryshme. Në vendin e ri, bletët janë të ekspozuara ndaj temperaturës, që do tjetë ndryshme nga zona në cilën ishte, ndaj zgjatjes së ditës punës tyre, dhe të ushqyrit suplementar. Pra, familjet shtektohen disa ditë për para lulëzimit të një bime kryesore. Por gjithashtu është lënë harres edhe stresi që krijohet te familjet bletë gjatë procesit, gjatë kohës së transportit. Ato i nështrohen një seri faktorë stresues, kufizimi, rritja e temperaturës, norma e ventilimit. Pra, ka shumë faktorë që ndikojnë në familjet bletë. Megjithatë, lidhur me këtë problem, lidhur me streset që shkaktohen gjatë transportit, shumë pak ka të dhëna që të bëjë edhe një studim më i saktë lidhur me faktorët stresues gjatë transportit për të shkuar në zonat të tjera për të shtektuar. Pra, familja bletë gjatë transportit mund të kaloj periuda subletale, nga të ftohtit, pra të rrezikohet nga të ftohtit, do të humbas termorregullimi, do të ndikojnë të gjitha këto në mbijetesën e kolonisë. Pra, transporti i familjeve bletë në distancat larkta, çfarë do të bëj? Do të tham do të ketë defekte subletale. Në zonat e reja që do të shkoj, do të kemi përdorimin e pesticideve të ndryshme, që do të jetë një stres, mund të ndikoj direkt në mortalitet, por mund të ketë dhe pasoja subletale. Mund të ketë patogjen dhe parazit të ndryshëm. Ne diskutuam edhe më përpara me Lelën dhe me bletar tjerë, edhe lidhur me mbipopullimin e zonave të veçanta. Edhe në zonat ku shkohet për të shtektuar, nuk ka plan, ka shumë parqe bletësh, kështu që shpeshherë vuajnë edhe për ushqimin. Shpeshherë infestohen nga parazitët e ndryshëm, nga parqet e tjerë. E kështu me radhë. Pra, edhe këto janë efekte subletale që do të ndikojnë, janë faktor stresus që do të ndikojnë në CCD. Një problem tjetër është lidhur me ushqyrit, trajtimi ushqimor. Shkencëtarët kanë studiuar se trajtimi ushqimor i bletëve të rritura mund të jetë një faktor potencial për të çuar drejt humbjes familjeve bletë. E para është keq ushqyerja, e cila ndikon si një faktor stresant për të dobësuar me të gjithë sistemin imunitar dhe duke çuar në predispozitën për të prekur nga sëmundjet të ndryshme. Të ushqyerit e pamjaftueshëm kur poleni dhe nektari kanë nivel të ulët të lëndëve ushqyese. Dhe kullodat janë të varfra. Shtimi i sasive të vogla të polenit gjatë përgatitjes ushqimeve suplementare, mirë është që të futet edhe sasit vogla të polenit në bugaçet që përdoren. Kjo do të bëj që të rritet sipas studimeve, të rritet, ka qenë studimi 2019-s, ka rritur qëndrueshmërinë e familjeve bletë kundrejt infeksionit të virusit të krave të deformuar, që është më pak i njohur, dhe nozema cerana, nga ana tjetër, që është mjaft persistent. Të ushqyerit e drejtë dhe të balancuar gjatë gjithë vitit është një kusht bazë për të mbajtur një sistem imun të qëndrueshëm, qoftë për një bletë, qoftë edhe për familjet bletë në tërësi. Lidhur me cilësinë e të ushqyerit, problem janë kullotat monokultur. Pra, kemi
Sipërfaqe të tëra, në të cilat kultivohet një akacia ose një bim tjetër, dreza, që kemi sipërfaqe të tëra për të shfrytzuar, për të polenizuar me ana e bletëve. Kjo do të çojë në bletë jo të shëndetshme, dhe përsëri kemi predispozitën për të prekur nga sëmundje të ndryshme, kemi rënjen e imunitetit. Në kullotat monokulturë, pra kultivimi i njërës një bime në shkallë të gjerë, e para është që kufizohet diversiteti. Pra, për bletën ka një ushqim monoton, monokultur. Por, nuk do të thotë që në përmjet kësaj bime, sa do që mund të ketë polen, të ketë nektar, të të sigurojnë të gjitha lëndët ushqyese. Pra, si është poleni i njërës bim, nuk është i bimës tjetër. Do të ishte mirë, si që veprohet edhe të gjitha kafshët e tjera, të ketë dietat balancuara, cila do të sigurojnë vetë bletët, nuk ka nevojë të bëjmë ne racione ushqimore, por ama mos ndikojmë në natyrën duke e kthyer në monokulturë dhe t'i çojmë bletët për të shfrytzuar këto. Sepse e para kjo është do të çojë në rënjen e imunitetit. Duke patur shumë bim shumë lulesh, pra multiflor, kjo do të ndikonte shumë edhe për plotësimin e nevojave në lëndë ushqyese të bletëve, për plotësimin e proteinës, për plotësimin e vitaminave, të karbohidrateve, të gjitha që i duen bletës, për kryen e funksioneve të saj jetësore dhe gjithashtu për prodhimin dhe për riprodhimin e saj. Pra, dhe në përmjet studimeve, bletët e ushqyera nga poleni i shumë bimve kanë pasur një imunitet më të mirë, shumë më të mirë në krahasim me bletët që janë ushqyer nga kullota monokulturë. Tjetër problem i mpret është edhe ngroja globale, ndryshimet klimatike. Ndryshimi i klimës ka bërë që të prish atë sinkronizimin që ekziston midis kohës lulëzimit dhe shfrytëzimit të tyre prej polenizuesve. Kemi parasysh tam pjesën më të madhe e zëbleta, po flasim për bletën. Pra, ndryshimet ne shpeshherë jemi gjithë dëshmitar vitet e fundit, sidomos ngroja globale, nuk kemi një ndryshim të stinëve, kemi për shembull prishjen në kohën që bimët këto bletët duhet të shfrytëzojnë një kulturë të caktuar, pikërisht atëherë prishet koha, kështu që prishet ky sinkronizim që ekziston midis bimëve, lulëzimit të bimëve dhe shfrytëzimit të tyre nga ana e polenizuesve. Dhe këto mos përputhje fenologjike do të ndikojnë e para në humbje të polenizuesve, një ndër këto është bleta, dhe nga ana tjetër, kufizimin e polenizimit, pra paksimin e bimve. Duhet kemi parasysh që në zgjua, dhe ju e dini më mirë se unë, duhet që të ketë një nivel të ullët të lagështisë relative, dhe temperatura në pole duhet jetë rreth 34 gradë Celsius. Kurse në periudhën e dimrit ku formohet dhe lëmshi dimror, në pjesën e murojës duhet jetë rreth 13 gradë Celsius. Kur ka periudha shumë të gjata, të cilat ka një temperaturat janë të ulta dhe të shoqëruara ato dhe me lagështi, çfarë do të ndodhë? Kemi njëkohësisht dhe paksimin e rezervave ushqimore, sepse bletët nuk do të dalin dhe do të shfrytëzojnë rezervat brenda. Atyre do të shikojmë që do të kemi dhe impakt negativ në shëndetin e bletëve. Gjithashtu, marrim edhe tjetrin, rastin tjetër. Nëse në pole do të rritet temperatura mbi 34.5 gradë, atëherë do të vërehen ndryshime që lidhen me sjelljen e bletëve, vështirësi për orientimin e tyre, vështirësi në memorjen e bletëve. Pra, ndryshimet klimatike gjithashtu ndikojnë edhe në mund të lejojnë që specjet invazive të futen dhe të okupojnë zgjojt e bletëve, duke shkaktuar edhe minimizimin e populacioneve të bletëve. Tjetër, një problem shqetësues është ndotja e mjedisit. Ndotja e mjedisit ndikon tek bletët kur ato do të mbledhin nektarin dhe polenin. Kuptohet, kjo është më shqetësuese. Në natyrë mbetjet substanca toksike, preparatet që përdoren, që thon insekticide, pesticide, gjitha këto, gazrat e ndryshme depozitohen të gjitha në bim. Absorbohen dhe depozitohen në bim. Ndotja më e madhe e ajrit shkaktohet nga faktorët antropologjik.
industrializimi, urbanizimi, etj. Shqetësimi i madh është sidomos ndotja nga metalet e rënda. Kationet e këtyre metaleve të rënda kanë një efekt negativ direkt tek poleni, por dhe tek breta që do ta marr polenin do të ketë një efekt indirekt, por që gradualisht ky do të japi atë efektin e saj. Konsumimi i nektarit të bimëve, në të cilat përmbahen metale të rënda, do të rrisë gjithashtu nivelin e helmeve të këtyre metaleve të rënda që janë shumë të dëmshme për bletën, duke çuar në intoksikim të tyre dhe deri në mortalitet plot. Bletët dhe produktet e tyre janë bioindikator të ndotjes mjedisit me metale të rënda. Pra, janë në përgjithësi ndaj ndotjes mjedisit, por sidomos ndaj metaleve të rënda, sepse do të shkaktoj vdekjen e bletëve. Është folur për bimët e modifikuara gjenetikisht. Ka kohë që flitet, qoftë për ushqimin e popullatës, por gjithashtu është vërejtur që ndikojnë negativisht edhe tek bletët, duke çuar deri në mortalitet. Soja, pambuku, misri e të tjerë ishin të parat që u futën në Amerikë në 96, ku në këto bimë u futën gjene të inkorporuara për tolerancën insekticide dhe herbicide, duke bërë dhe trajtimin e farave që thamë përpara. Në 2007, u mbollën në mbar botën, në pjesë të caktuara të në botë, rreth 113 milion hektar me bim të modifikuara gjenetikisht. Dhe është studiuar vetëm përveç vendeve të Bashkimit të Evropian. Është studiuar dhe për disa efekte subletale në bletët mbledhëse. Por megjithatë, ka studime që janë kontradiktore. Pra, në disa thonë që ndikon shumë në sjelljen e bletëve, në umbasin memorien, por disa të tjera nuk ka pasur, pra në këto studime nuk ka pasur përfundime të tilla. Prezenca e toksinave në bimët e modifikuara gjenetikisht ka çuar e para në paksimin e peshës trupore, uljen e vitalitetit dhe ngadalësimin në zhvillimin e bletëve. Pra, këto janë edhe pasojat lidhur me toksinat që janë përdorur në bimët e modifikuara gjenetikisht. Lidhur me humbjen e diversitetit në bletë. Po punohet shumë me bletarët dhe që merren me rritjen e mëmave. Dhe punohet, bëhet një përmirësim gjenetik për seleksionimin e mëmave nga familje të cilat të kenë në të minimizuar agresivitetin, lidhur me sjelljet e familjeve bletë në shumë aspekte të sjelljes, lidhur me shtimin e prodhimit të mjaltit, por është punuar në këtë drejtim, por janë harruar se përmirësimi gjithashtu për rritjen e rezistencës ndaj sëmundjeve të ndryshme, infektive, ndaj dëmtuesve të ndryshëm. Prandaj, seleksionimi i një anshëm i bletëve, sa do që ka quar në rritjen e prodhimit, ka quar nga ana tjetër dhe në erozion gjenetik. Madje ka pasur edhe efekte negative edhe për sjelljen higjienike të bletëve. Prandaj themi që është bërë një seleksionim i një anshëm. Si ndikon si dia në publik? Të gjithë duhet të ndërgjegjësohen, duhet të alarmohen për humbjet e familjeve bletë. Humbjet e familjeve bletë me gjitha janë një sinjal për keqësimin e shëndetit në atmosferën tonë, sepse bletët thamë janë bioindikator. Dihet benefitet që vinë nga bletët, sigurohen duke qenë polenizues mjaft të mëdhenj përveç produkteve që japin, sigurojnë ushqimin për popullatën. Përhapja gjeografike, duke parë në këto tre hartat, shikojmë përhapjen e parazitëve të ndryshëm që ka kapur hemisferin verior, përhapjen e varroas që ka përfshirë të gjithë Amerikën, pra pothuajse në të gjithë botën përveç Australisë, dhe përhapjen e neonikotinoideve. Atëherë, duke parë këto të treja, shikojmë që
Varroa është ajo që ka mundësit më të larta për të çuar në drejt CCD-s, sepse ka një shtrirje më të gjerë geografike, ka opsione trajtimi të diskutueshme, të ndryshme nga njëri bletar dhe tjetri, dhe shqetësim është për mbar globin. Impaktet potenciale për rritjen e shanseve për CCD. E para është ka më pak aftësi për polenizim, duke u paksuar polenizuesit, që është bleta. Ka efekte në ekologjinë lokale. Dhe gjithashtu, është impakti ekonomik në bujqësi. Pra, duke u paksuar bimët që polenizohen me anti-insekteve dhe të bletës, që po flasim, atëre do të shikojmë që do të rriten edhe të çmimet e ushqimeve që ne përdorim. Detyrat, e para është izolimi i rasteve dhe kurimi. Tjetër, mjaft e rëndësishme, është implementimi i alternuar i pesticideve, duke përdorur këto trajtimet organike. Dhe edukimi i bletarve për dëmtuesit dhe trajtimet e ndryshme që duhet bëjë. Çfarë duhet bërë? E para është mbledhja e zonave, në mënyrë që të evidentohet niveli, cili është niveli i CCD-s në parqe të ndryshme të bletëve dhe gjendja e familjeve bletë. Tjetër, të evidentohet prodhimi dhe gjendja shëndetësore e bletëve. E dyta, duhet bërë një analizë e kampioneve, në mënyrë që të përcaktohet prevalenca e parazitëve të ndryshëm dhe patogjenëve të ndryshëm. Tjetër, imuniteti i bletëve, streset e ndryshme, gjithashtu dhe ekspozimin ndaj pesticideve. Tjetër, duhet studiuar dhe identifikuar, duhet bërë identifikimi i faktorëve të cilët ndikojnë në shëndetin e bletëve. Dhe në fund fare, masat preventive për të përmirësuar gjendjen shëndetësore të bletëve me anë të një programi të gjerë. Çfarë duhet bëjnë bletarët për të shmangur CCD-n? Nuk duhet bërë bashkimi i familjeve të kolapsuara me familje të shëndetshme, pa u gjetur shkaku, pa u identifikuar shkaku i CCD-s. Nëse zbulohet një zgjuaj braktisur, atëre dhe nuk i dihet ende shkaku i vdekjes së bletëve, duhet vendosur në mënyrë të tillë, në mënyrë që të mos futen bletët, pengohen bletët për të futur në të. Të mos lejojnë familjet fqinë që të vjedhin në kolonit e kolapsuara. Të mos ripërdoren pajisjet e kolonive që kanë shfaqur këto simptoma. Të përdoret mënyra e integruar e menaxhimit të dëmtuesve për kontrollin ndaj varroas. Dhe të mbahen familje të forta bletësh duke u bazuar në praktikat më të mira në bletari. Çfarë duhet bërë? E para është kultivimi në shkallë të gjerë i kulturave të ndryshme, pra biodiversiteti, mos bazohemi në monokulturë që tha. Ndalimi i përdorimit të pesticideve të ndryshme të cilat janë mjaft, që i dëmtojnë mjaft polenizuesit. Tjetër, është mbrojtja e shëndetit polenizuesve nëpërmjet ruajtjes së habitateve të egra dhe mundësisht fuqizimi i bujqësisë organike. Dhe këtu e mbyllim duke mbrojtur të mbrojmë bletët, sepse duke mbrojtur bletët, ne kemi mbrojtur planetin tonë, kemi mbrojtur shëndetin tonë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Faleminderit shumë përsërish. Edhe ftoj të gjithë bletarët që janë në Zoom online të marrin fjalën për ta drejtuar pyetjet për temën që ne kemi bërë sonte. Po ashtu edhe në Facebook, ju lutem shkruani pyetjet nëse keni diçka lidhe me temën që ne zhvilluam sonte. Atje kanë ardhur disa kurse këtu nuk shoh se ka dikush pyetje. Dikush ta marr fjalën. Si që duke të ka në gjithë zionë e qartë, për atë e ose s'ka të fytje. Nuk e dhja isha e qartë, mundova, po... Okej, atër pashkom të Facebook-u.
Atë në kanë arë përshëndetje pa fund, nga shosjata tropojës, nga shosjata dursit, nga bletarët e vendet të nëryshme të rojët tona shqiptare, ku dhe përshvezaj rasin e ju rojt ditën e pavarësisë që cilë e kena neset, edhe gëzuar shqiptari. Gëzuar, gëzuar, gjithë. Edhe një bletari i shumë i respektuar nga Deçani, Ibrahim Vishaj, përshëndetje për gjithë mozafirit në veçantë ligjëruesës, që gjithë këto janë në rregull sa i përket pesticideve që dëmtojnë bletet në masë të madhe, por ne si bletëtritës nuk mund të bëjmë diçka për të ndaluar këtë fenomen të dëmshëm për mbar bletarinë. Këtë problem duhet të hartojmë ekspertë shtetërorë që të ndalojnë të gjitha llojet e pesticideve që ndikojnë në vdekshmërinë e bletarisë në tërësi. Respekt. Ke një koment përsërisht? Po, unë e përmenda edhe në fund fare, por tham, fermerët do të mbrojnë, do përdorin preparate për mbrojtjen e bimëve, nga smundjet e ndryshme nga insektet, por të përdorin ato preparate të cilët janë shumë të mbrojnë bimët, sepse duhet, por të mos dëmtojnë shumë polenizuesit. Dhe për këto duhet ketë një bashkëpunim. Duhet jetë një bashkëpunim. Nuk themi që të hiqen fare, nuk mund t'i heqim, por ka edhe pesticide që si thua janë në thojza miqësore. Pra nuk e shkatrojnë jetën e familjes blet, nuk humbin familjet blet. Tjera, në bëzim, pra duhet një bashkëpunim, një diskutim i gjërë lidhur me këtë, edhe me institucionet, me shoqatat e bletarëve, me institucionet, në mënyrë që të ketë një përdorimi i insekticideve, i pesticideve të ndryshme të jetë i kontrolluar. Se ky është një problem, është përmbar globin. Por edhe ne shpeshherë futen pesticidet pa kontrolluara dhe përdoren. Mjafton që të bëjnë efektin e tyre për mbrojtjen e bimëve. Atëherë, zotri Gzim, faleminderit profesorish. Zotri Gzim, a ka ku fjalën më mbrëmë, Gzim? Më mbrëmë. Përshëndetje, profesore. Ishe shtak në ligjeratën, faleminderit. Faleminderit. Unë doja të dinja për imidakloprodin. Në cilat bime përdoret më shumë, ose më sakt nga të rego konkretisht në një ose disa bime mjaldense ose polendense, që fermerët e përdorin më shumë. Për këtë nuk, më bjen keq, por nuk mund të them, nuk e di, se to përdorin nga fermerët, në bujësi, se do t'ishe mirë që t'ishe. Prandaj, këtu mungon bashkëpunimi midis institucioneve lidhur bujësia me bletarët. Por që unë ju thash që këto janë shqetësuese në mbar botën, edhe ne akoma më shumë, sepse nuk ka një kontroll aq të fortë, do me thënë, për përdorimin e këtyre insekticideve dhe pesticideve të dëmshëm. Faleminderit. Ta shikam edhe një pyetje të dytë. Ka shumë bletërica që akuzojnë acidin oksalik që ky acid organik e vret bletën e kafshuar nga varroa. Nga ligjërata juaj kuptova që edhe kimikatet janë ato që shtojnë mortalitetin në bletë, më shumë. Për shembull, preparatet pra. Po. Do të thënë acid organik si jo organiket jo, sot i mshohet shumë përdorimi të preparateve organik. Që nuk e sjellin mortalitetin ato. Jo. Për shemb si amitraza, fluvolaninate e këto tjera. Po, gjitha ato që përdoren preparatet, prandaj përmenda aty ku ma fosim diku, sepse ky lindte mbetjen dhe ishe me të vërtetë dëmton varroan, po nga ana tjetër dëmton edhe organizmin e bletës. Po. Dhe ishin mbetjet pastaj nga gjëndrat e dyllit që do të dalë dylli nga trupi djamor, kemi mbetjet e kumafosit dhe që do të dalin pastaj edhe tek dylli. Por gradualisht këto shkatrojnë vitelogininën, si thua, dhjamin që ka bleta. Po i gjen. Faleminderit. Lutem. Të shumë mirë. Faleminderit Gzim. Atë vazhdojmë Avni Selmane, përshëndetje grupi, pyetje për profesorin, kur shpjeguat për cilësinë e ushqyrjes, që kuptoni me termimin keq ushqyrja, ju lutem dhe e kundërta, që kuptoni me mirë ushqyren? Faleminderit për mirë kuptim. Do të thotë që kuptoni me mirë ushqyrjen, keq ushqyren, po.
Kequshyrja është një herë direkt në kullotat që do të shkojnë. Pra, e para në kullotat monokultur, në kullotat varfra. Duke marrë, do me thënë, qoftë polenin, qoftë nektarin, të cilët mund t'jenë deficient lidhur me lëndët e ndryshme. Po, kequshqyrja është pastaj edhe lidhur me ushqimin suplementar që do të përdorin bletarët. Varet se çfarë ushqimi do të përdorin. Përdoret fitbia, përdoren bugaqet tjera, por duhet shikuar përbërja. Në qoftë se nuk shikohet një përbërje, po thotë ka përdoru ky bletar, x bletar dhe do ta përdor dhe unë, do me thënë, nuk është, duhet të ketë një trajtim, një trajnim të mirë nga ana për bletarët, që të din që të përdorin edhe ushqimet të cilat kanë përbërje, sepse kanë etiketa për çdo ushqim që do të bëhet. Faleminderit, profesoresh. Pyetje, to kena nga Ilir Badalli, nga Zumi, se është raporti i mortalitetit të kolonisë nëse përdoret oksaliku me avullim, a vdesin bletet e kafshuara njëj? Kja është një temë. E dini ju bletarët më shumë nga praktika se sa unë. Okay, faleminderit. Janë disa gjëra që... Okay. Në Facebook nuk kena pyetje tjetër. Danë dikush ta marrë fjallën për ta pyetur për sërishën, për temën cilë kena pas. Pyetja tjetër në ardhin nga Ylli Matia. Diversiteti generik i familjeve, a është faktor për CCD-n? Për diversitetin që e thash, po është faktor. Diversiteti gjenetik. E përmenda që është një ndër faktorët, sepse duke bërë një punë të njëanshme seleksionuese, nuk ka diversitet, nuk ka ndryshueshmëri. Dhe gradualisht ato populacionet lokale, thuash evitohen dhe kemi hyrjen, do me thënë, në përmjet momës ke krijuar familje me shumë cilësi pozitive, por nga ana tjetër nuk ke një ndryshueshmëri të madhe nga ana gjenetike. Gjë që bën që e para të bjerë imuniteti i tyre, dhe pra kemi të ulet rezistenca ndaj smundjeve të ndryshme, që e theksova. Ylli e përsërit prap temën gjenetik, apo ka shtu? Gjenetikë. Gjenetikë ka dashma, thamë në siguri. Ylli? Po, më dëgjoni? Po, falenderoj. Po. Profesionalisht shumë gjenetik, ishte gjenetik, pra ishte gabim. Faleminderit. Po kërkosha na im të shi. Ato studimet e amerikanëve në 2000 që kanë pas marrë në 2000 se në 2006 në shfaq, por domethënë që kanë filluar studimet në mas. Po pra në 2006 që u raportuan. Po, sepse ishte po i shikosh se kanë pas diku kushënimet dhe gjeta tash. E këto e ka muaj qysh në 2012. Edhe i pari ishte që ka dhënë këtë ishte Dave Hackerman. Një ndër bletarët kolapsimin, po. Ai kishte lënë komplet kolonit gati, për 2 javë kishte shkuar për të marrë për të bërë transportin e bletëve për të shtektuar se bën ato. Edhe kishte gjetë rreth 80% të zhojë bosh. Gjatë transportit. Jo, shku për ti marë, për ti transportu, edhe kjo kështë nëllë mërë nga 2 javë, edhe atëherë, ai alarmëroj komplet që a ishin biolog, edhe atëherë filloj studimi, edhe grupi i studimit ka qeni përbër nga 12 specialistët matë mirë Amerikanë. Pra, ky nuk ishte një bletar këshu i rëndomë, ky ishte një nër bletarët më të mirë të Amerikës. Me eksperiencë, po. Me eksperiencë mi 30 vjeçare. Faleminderit Ylli për ndërhyrjen. Atëherë do të diskutojmë më pas në nxitjen e mësimit. Ka dikush dëshirë ta marr fjalën për pyetje për profesorin? Atëherë profesorin falenderoj për lexhirimin. Edhe shpresoj se të kenë edhe herave tjera tek mësimet tona online për bletari. Ju falenderoj dhe unë për ftesën që më bët. Faleminderit shumë. Ishte knasësi.